kodi penal i procedurës dhe kushtetuta, i gjithë kjo karabinal juridike. Por si qdo partia për kace, se keni në këshinë lartë të drejtsin, në këtë KPK, KPA, KLG, në këtë institucionë që janë vendim për të ngritur në detyrë prokurorë, për t'i quar në përprokurori, për t'i quar të përkuria posashme, pra ku nga vota e tyre, boron, le të themi, e curien karrier e prokurorëve, edhe vendimardja, këta njerës të cilët i kanë kaluar këto filtra, mos fute e pasajte vetingu që ke e, të institucion të kontrolu se ke një 5 vetë aty që janë më nga 5 dhe një 6.5. Ndërkohë që kushtet të ka kriterë referuës 8 e sipër. Mm. Pra, të gjithë të njërës të cilët janë të zbuluar nga e shkura me probleme penale, edukimi, shkollimi, shkelje, korup korupcion, spionlitja, apo si të ushtë jërë, nga të në kemi të voran, gjukadar të ashtë duke, se nuk është kur kushtë të dhe, vesh është nga jetu si diktaturës. Dhe si aja një një numër i konsideruashëm. Tani, e bëm të drejtsin e re për të vënë drejtuës hetusit e vjetër, të kosë Enver Hoxës, nuk ka justifikim si nuk është zidhje kjo. Kjo është të thështë në ramoj mirë për ta kontroluar. Përveç kësaj, ajo që unë e përsëri shpes dhe besoj for që të partnerë do këmgulli në këtë isori, vetingu ajo që ju theksuat spari, Unë të them që cilësin e vetingut, ne do në e zbardi më mirë do se e metamorfosis. Aty ne do të vëmre se një pies e madhe e vendimet marë nga komisionet vetuese, arriv lërësuese, përveç lisës partijake që u ka shkuar aty, janë edhe grupet kriminalet të cilët në ortakri me pushtetin dhe politikanët, mm. kanë bërë lisën dhe atë renditjen e oreksit të tyre që kush duhet mbeten mbetën sistem dhe kush duhet të largohet. Tani, kur ne ja kemi lënë këtë ka trahur të madhë drejtsis një kompanija kanalesh. Po, e shumë të dokumentin. Seriositeti me cilën e kanë marrë, edhe politikanë kanë qenë pak të heshtu në këtë histori, mm -hmm. do, do të ishin më denoncuës, do të thoja, në edhe ne nuk duhet të surprizohemi nga vendim marrë. Oh, Unë është, vetëm opinioni publik është presion pozitiv në këtyre. E pra,